Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku, jemi me pagjurën këtu në Report TV, ku me zitën e sotme do t'jemi së bashku 60 minuta në transmitim live, që droni me ne, pasi shumë gjëra kemi për të transmituar me zitën e sotme. Do t'flasim për raste urgente, persona cilët janë larguar nga banesa e tyre dhe nuk dije se çfar ka ndodhur me fatin e tyre. Dy histori do t'sjellim, dy pasaporta televizive që regjia më njëherë do mundimoj në këto momente, bëjt fjalë për Hamdi Balcaj dashumisht, një 62 vjeçar që është trajtuar vetëm për para pak ditve, fundjavën që lam pas në studion e emisionit Pajgjurm, 62 vjeçari nga Fusharza është larguar nga banesa në orët e para të paraditës së datës 9 janar dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij dhe kush është drejtimi. Jeni duke parë pasaportën e Hamdi Balcaj, nëse keni informacion, mos hezitoni, lidhuni direkt me studion e emisionit Pajgjurm, dhe pse informacionet e para kanë bëritur në Tiranë, dyshohet se ky 62 vjeçar mund të ketë ardhur në kryeqytet. Me zitën e sotme do sjellim në fokus një tjetër histori, do të flasim për një të moshuar, për Sadik Xhekën, dashumishte e një vjeçari nga Bulqiza, i cili në datën 15 janar, të dielën që lan pas, mbushi një vit që është larguar nga banesa e tij dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me 81 vjeçarin. Por me zitën e sotme, pas pak me mua në studio do të jetë një 18 vjeçar. Ai quhet Luis Sheta dhe në datën 28 dhjetor të vitit kaluar, ai kishte ditëlindje dhe mbushi 18 vjeç dhe ka lënë shtëpinë jetimore. Pasi ky 18 vjeçar, fatkeqësisht në rrethana të paqarta, është braktisur nga nëna e tij biologjike, ai është rritur në jetimore, ka mbushur moshën madhore dhe ka dalë nga institucioni. Ndërkohë jemi duke parë disa video, momente që ai ka festuar pranë qendrës ku është rritur. Por në datën 28 dhjetor ai mbushi 18 vjeç dhe duhet ta lërë jetimoren dhe kyri ka mbritur në Tiranë për të vazhduar jetën e tij. Por do të vi në studio, do të jetë me mua pasi është në kërkim të tre vëllezërve të tij që kanë pasur të njëjtin fat, edhe ata janë braktisur dhe janë vendosur në jetimore apo në qendra të ndryshme që ai nuk ka informacion. Por vetëm pas pak e nisi me Hamdi Balcaj, 62 vjeçari nga Fusharza. Për gjithë ata që nuk kanë mundur dot të na ndjekin të premten e kaluar, ne kemi përgatitur një kronikë, ndjekim në këtë moment një kronikë që jep detaje dhe pistat e kërkimit që ka nisur emisioni Pajgjurm dhe rikthehemi në studio. Zhdukja e papritur e 62 vjeçarit Hamdi Balcaj nga Fusharsi ka vënë në lëvizje familjare që për një javë. Rasti u denoncua në Pajgjurm nga bashkëshortja e tij, Rabie Balcaj, në studion e programit Puntatën e së premtes. Me 9 janar, unë kam ikën punë, s'kara 9, gjithu e mora në telefonit, tash ku je, sa jam pazar, edhe herë të lokali prapë, edhe më thot mjek, thot 2000 lek, sa ti kafe me dë shokë. Ai me datën 9 janar ka shku ka pitë një lokal aty, si e kanë pon kamra, edhe unë edhe policia. Po? Ka shku ka pi, ka konsumue 3-4 teke raki, e kanë pa vetën, aty ka qenë vetën. Kur vinë shpi, dy e qerek, shiko, qadra si shte këpuca tjo, hajtë nësa gjumë, dhëmë gjumë, shiko heq. E mora telefonin, Hamdi, heq, telefoni fikun. E ka pa një vajzë vogël, nga ora një e pak. Edhe i ka lëshu rrugën, i ka thonë, kalo gjaqë, ti se ti jetë ma shpejtësorë. Edhe 1:20, e ka pa një tjetër të hetë rrugës të ikë nga rruga qafë smalit. Edhe ka që ka qenë, nuk ashtë pa ma. Ne kemi kalu shumë mirë, jo si bashkëshorë, po si qatë thamë. Për 62 vjeçarin që humbi gjurmët me datën 9 janar, mbërritën mjaft informacione. Dëshmitar nga Tirana dyshojnë se të moshuarin e kanë parë në qendër. Sot po kalonja ke stacioni autobusit Kamzës. Po? Te dispeceria aty mbas 15 kaçit, ku i hypet për në Kamës. Po? Dhe po shikoja që këtë zotrin po i folnin disa që kishte 2 ditë që po kërkon të ishte pa, i kishte humë mëndja, e ke parasysh? Në mbrapa palatit të kulturës, se e lulishtja, se e apostolat. Në qendër, në Tiranë? Po, në Tira. Po. Dhe pas, kam parë një njëri të ndjashëm. Pak momente pas i takoj bashkëshorte në vendin e saj të punës, Hamdiu nuk u pa më. Pas drekën e asaj dite me shi, kur mbëriti në banesë, bashkëshortja nuk e gjeti aty. Mbi tavolinë kishte lënë njën nga dy telefonat, ndërsa tjetrin e kishte marrë me vete, por edhe ai rezultoi i fikur. Ajo që ka zbuloj lëvizjet e fundit të 62 vjeçarit ishin kamerat e sigurisë e një biznesi në Fusharës, ku Hamdiu është par i vetëm duke konsumuar alkohol. Një burri mbajtur dhe pa probleme të shëndetit mendor,
Hamdiu ka alarmuar familjarët me largimin e tij të papritur, ndërsa ditën që është dukur, ka pasur të veshur një këmishë të bardhë dhe një trikongjyrë blu të errët. E risillim sërish këtë histori, me shpresën për të rënë gjurmët e 62-vjeçarit Pukjan. Kjo është historia e 62-vjeçarit nga Fusharza, Dashumish, është larguar nga banesa në datën 9 janar dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Unë do të kenë në këtë moment në një lidhje bashkëshortin e tij, zonjë Rabie Balcaj dhe përshëndes. Zonjë Rabie, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi së bashku në këtë transmetim live, ndërkohë që dua t'ju bëj pyetje nëse ka mbritur ndonjë informacion në familjen tuaj, kërkime që ju keni bërë. Në këtë moment asnjë informacion nuk ka mbritur. Kërkimet vazhdojnë edhe në këtë moment. Fatkesisht, asnjë informacion nuk kam mbritur në familjen tuaj për bashkëshortin. Jo, asnjë informacion. Ndërkohë, unë dua të njoftoj për ato informacione që mbritën të premten e kaluar, kur ne ishim të dyja së bashku në këtë transmetim live, janë bërë verifikime, por nuk kemi të bëjmë fatkesisht me bashkëshortin tuaj. Personi që endet në ato rrugë, në ato adresa ku na u dha, bëhet fjalë për një tjetër person. Po? Dhe ne e thamë në fakt që ndoshta kemi të bëjmë me ngatërim personi, do shta të gjithë teleshikusit e Report TV bazojnë vetëm nga fotoja që ne kemi publikuar në gjashmëria dhe kanë dyshuar se personi që prej disa ditve endet në zonën e Kamzës, më saktë kthesa e Kamzës, u dyshua fillimisht se ishte bashkëshorti juaj. Por fatkesisht jo, ne kemi bërë disa verifikime në fundjavë, bëhet fjalë për një person i cili ka probleme të shëndetit mendor dhe nuk është pikërisht 62-vjeçari. Dua të të pyes në këtë moment, zonja Rabie, çfarë kishte veshur nëse ju keni djeni? Për të folur pak për fizikun e tij, të na ndihmosh vetë me detaje. Dhe çfarë rrobash kishte veshur ditën e 9 janarit që doli nga banesa? Kishte vesh kur erdhi në punë, çfarë ne kishte vesh tashun? Këmish të bardhë, triko blu të mëllë të gjiboksin sipër. Ka në një shenjë dalluse bashkëshorti juaj dhe pse fotot i kemi të qarta dhe jemi duke i parë në këtë momente, por e kanë fjalë në një shenjë dalluse, në një nishan të dukshëm në fytyrë. Ja. Çdo informacion që do vi ju dhe një kontakt me dy gazetarës si me Gjiladurishtin dhe Frar Dristën, me shpresën për ta gjetur dhe mos këndohë diçka e keqe me fatin e ti. Okej. Okay. Falenderoj që të pata në këtë lidhje dhe më vjen keq që nuk ndam me zidën e sot me ndonjë informacion të rëndësishëm apo të hithnim pak dritë mbi historinë e bashkëshortit tuaj. Vjen keq dhe të falenderoj. Mirë, isha me zonjën Rabie Balcaj, bashkëshortja Hamdi Blaca dhe Dashumish, e cila ka denoncuar historinë e bashkëshortit tu në studion e emisionit pa gjurmë, por fatkeqësisht nuk dije se çfarë ka ndodhur prej datës 9 janar me 62-vjeçarin i cili jetonte me familjen e tij në Fushars. Ai ka dalë për të konsumuar kafe atë ditë dhe është larguar dhe çuditërisht askush, asnjë banor nuk e ka parë dhe nuk ka ndihmuar me informacion në familje. Do të vazhdojmë në këtë moment me pasaportën e dy televizive që ne kemi përgatitur, bëhet fjalë për një 82-vjeçar Dashumish nga Bulqiza, ai quhet Sadik Xheka, ka humbur zhollë kontakti me familjen në datën 15 janar të vitit që lan pas, u mbush një vit dhe familjarët ende nuk kanë informacion për babain e tyre. Ndjekim materialin që na jep më shumë detaje për historinë e 82-vjeçarit dhe rikthehemi në studio. Sadik Xheka, i moshuari nga Bulqiza, rezulton ende i humbur. Ai u largua nga banesa që prej datës 15 janar të vitit 2022, ndërsa ende nuk janë zbuluar gjurmë të tij. Sipas familjarëve, i moshuari vuante nga skleroza dhe dyshohet se nga shtëpia ka dalë herët në mëngjes. Një natë para se të zhdukej, ai kishte shfaqur shenja agresiviteti në tentativë për t'u larguar nga shtëpia. Kjo është e treta herë që i moshuari humb gjurmë duke qëndruar me ditë të tëra jashtë. Sipas të dhënave, i moshuari është i gjatë 1,65 m dhe në momentin që ka dalë nga shtëpia ka patur të veshur një xhupë të zi, pantallona të zeza dhe atletë të zeza. Familjarët ende janë në kërkim të tij, prandaj kërkojnë ndihmën e emisionit pa gjurmë, me shpresën se një dritë jeshile do të ndizet për ta.
kjo është historia e Sadik Xhekës, 81 vjeçari nga Buqiza Dashumish, i cili ka mbushur një vit nga momenti që ka humbur kontaktet me familjen. Do të kemi në këtë momente në një lidhje telefonike djalin e tij, Jetmir Xheka, dhe e përshëndes. Jetmir, përshëndetje. Jetmir, më dëgjon? Përshëndetje. Po, të dëgjoj. Në fakt jemi së bashku. Po, edhe unë dëgjoj tani, jemi së bashku këtë mesdit, kemi sjellë në fokus historinë e babait tuaj pasi të dielën që lan pas ai mbushi plot një vit, që ka humbur kontaktet, ka dalë nga shtëpia dhe nuk dihet fatkeqësisht çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Përgjatë këtij një viti asnjë informacion, qoftë nga policia, nga banorët të zonës, nuk keni marrë? Jo, asnjë informacion s'na ka. Kërkime në teren ju keni bërë, besoj, në të gjitha zonat. Po, të gjitha e kemi bërë, kërkime në teren, në policinë, asnjë informacion s'na ka. Asnjë gjurmjete për babain tuaj, i cili është 82 vjeç, është i moshuar dhe të mendosh një vit që ai mund të endet rrugëve në kushte të ndryshme atmosferike, është e vështirë ta mendosh këtë gjë. Po, ashtu mendojmë ne. Unë uroj dhe shpresoj që ai të jetë në jetë, mos këndohet diçka e keqe me fatin e tij, dhe pse përpara se të largohej baba juaj kishte shfaqur probleme të shëndetit të tij, ai vuante nga skleroza. Por ndonjëherë duhen bërë verifikimet, jetë mirë deri në fund. Të paktën shpeshherë fatkesish ne dëgjojmë në edicionet e lajmeve për trupa të pajetë që gjenden. A jeni interesuar ndonjëherë në morgun e përgjithshëm në Shqipëri? Vetëm përpara disa ditëve të paktën një lajm që na erdhi, mos gaboj, nga zona e Bulqizës, një trup i pa identifikuar që u gjeti një banesë të braktisur. Jo, nuk është ai, jo vetëta. Nuk ishte babai juaj. Jo, por, jo. Jeni interesuar në morg? Përgjatë këtij një viti, fatkeqësisht në Shqipëri, në zona të ndryshme, qoftë në veri dhe në jug, janë gjetur trupa të pa identifikuar. No, tani policia na dhe një informacion, po tashtu, pos, nuk... E qartë, kuptoj, nëse... Asnjë gjë deri tani. Rreth perimetri të zonës ku jetoni, në qytetin ku jetoni, gjenden një trup i pa identifikuar, pa dyshim që gjëja e parë që bën policia, njofton gjithë familjarët që ka një person të humbur. E kuptoj, por ndodhë njërë që dhe nuk ka njoftime dhe është e rëndësishme për të bërë një verifikim në morgë ju si familjarë. Jo, s'kam ba, po me shpresën gjithmonë se në ndimon policia, po të ishte një informacion joni. Por mund t'a bëni këtë verifikim, jetë mirë. Dua ta mbyll me një mesazh. Po, mesazhi pika parë një gjinë të gjallë. E dyta, si thonë, si do të gjinë të dhejta, vëtë gjinë të një nishan. E kuptoj qartë. E kuptoj qartë dhe e uroj, sinqerisht e uroj me zemër, që të zbulohet kjo e vërtet dhe ju ta gjeni babain tuaj, çfarë do që të ke ndodhur me fatin e tij, është e rëndësishme që ju si familjar të dini të vërtetën. Si ka përfunduar ai dhe çfarë i ka ndodhur? Si thënë që një vit nuk po flem gjumë rahat, rrim hava. E qartë jetë mirë. Ne do vetëm i bash në kontakt çdo telefonat që do vi pa dyshim, jo ju, por çdo familjar ju përcillet, çdo informacion që vjen në këtë studio. Të falenderoj dhe të përshëndes. Faleminderit atë edhe ti, falenderoj edhe gjithë stafin e ju. Të falenderoj dhe unë, jetë mirë dhe në fakt si familja Xheka janë të shumta, fatkeqësisht ato familje në Shqipëri që kanë persona të humbur dhe nuk e bëjnë gjumin të qetë. Kam i vit, tha djali, që nuk e bëjnë më gjumin e qetë pasi babain e kam të humbur dhe prej 15 janarit nuk dihet çfarë ka ndodhur me fatin e 81 vjeçari Sadik Xheka. Urojmë dhe shpresojmë mos këndohet diçka e keqe me fatin e tij. Mirë, të dashur miq, në fillim të programit u thash se mesditën e sotme do të kemi në studio një 18 vjeçar. Ai quhet Luis Sheta, i cili është rritur në shtëpinë jetimore në qytetin e Shkodrës,
Dhjetorin që lan pas dhe konkretisht në datën 28 dhjetor ai mbushi plot 18 vjeç. Bëri ditëlindjen e fundit në institucion dhe e ka lënë institucionin me shumë ëndra dhe dëshira për të ardhur në kryeqytet dhe për të vazhduar jetesën e tij. Ai do na rrëfej për jetën që ka bërë në institucion, si ka mësuar që ka 3 vëllezër prej nëne, që fatkeqësisht edhe ata kanë pasur të njëjtin fat si Luisi, kanë përfunduar në jetimore. 18 vjeçari ndodhe shumë afër me dhe unë ftoj të vinë në studio. Luis, mirë se erdhe në studio në emisionit Pa Gjurm. Përshëndetje. Përshëndetje. Dhe një djalë shumë i bukur. Mund të uleni? Si ke qënë? Mirë. Ke shumë emocione. Pak. Andihesh komod? Po. Të flasim sot për jetën tuaj. Besoj e ke të vështirë. Ja, ja. Po përveç se ke ardhur të flasësh për jetën tënde, ajo që ty të intereson më së shumti, është të gjesh vëllezrit. Po. Por fillimisht do ndjekim një material. Rregull. Një kronikë që ka përgatitur gazetari Ferar Drista, edhe miku jot, se ti e bër miku jon tashmë. Faleminderit. Mirë, ndjekim materialin dhe rikthehemi në studio. Një natë e ftohtë dhjetori, pak ditë nga ndërrimi i viteve, më 28 dhjetor 2004 vjen në jetë në maternitetin Mbretëresha Geraldine Foshnja me emrin Luis. Ashtu i pafajshëm i mbledhur skrupull për të parën herë do të ndjente duart e nënës që e shtrëngua në gjoks, pa u tharende lotët nga të qarat e para kur në ato çaste të para të jetës pa dritën, ky moment sublim i nën e birë nuk do të zgjaste më shumë se aq. Do të ishin këto pak minuta që do të shenjonin jetët e ndarët të të dyve, ata nuk do të shiheshin më kur. Ajo largohet nga spitali duke e braktisur të voglin e saj, një dritë e shuar për një nënë, një tjetër dritë që ndizet, ajo e një jetë të re që u lind. Ky do të ishte fati për Luis Shetën, djali i cili do të dërgohej në qendrën Rreze Dielli, një institucion ky i posaçëm për kujdesin e fëmijëve jetim. Aty do të kalonte 13 vitet e para të jetës së tij, një fëmijërie mbushur plot me kujtime dhe momente të gëzueshme, por për Luisin asgjë dhe askush nuk do ta zëvendësonte dashurinë e nënës. Kishte kujdestar dhe edukator që kujdeseshin për të, por jo prindrit e tij. Kishte shokë e shoqe, por jo vëllezër apo motra që do të dëshironte ti përqafonte çdo ditë sa erëzohej nga gjumi. Në mendjen e tij u përzien bashk trishtimi dhe gëzimi, ditën që krejt rastësisht mësoi se ai nuk ishte i vetmi djalë që nëna biologjike kishte sjellë në jetë, por në fakt ai ishte djali i madh në mesin e tre vëllezërve të tjerë. Djali kureshtar që dëgjoi rastësisht bisedat e edukatoreve në qendër, kishte zbuluar sa kaq një të fshehtë të madhe në jetën e tij, ndërsa ende nuk ishte mësuar kush ishte nëna biologjike, ai zbulon se kishte edhe tre vëllezër të tjerë. Duart ju drodhën dhe syt i lotuan, me ditë, javë dhe muaj të tërë tek ai u ngjall shpresa se një ditë do të bashkohet me familjen e tij. Gjithnjë në kërkim të rrënjëve biologjike, ende edhe sot duke ju drejtuar emisionit Pa Gjurmë, Luisi dëshiron të takohet sot pas 18 vitesh me pjesën tjetër të familjes, me ata të cilët nuk i njohu dot. Kjo është historia e Luis Shetës. Luis, e ke lënë jetimore në Shkodrës në datën 28 dhjetor të vitit kaluar që mbushet 18 vjeç. Po. Besoj ka qenë një moment i vështirë kur largove nga institucioni. Një moment i vështirë ka kanë, por... Pres mu ta u kumu shumë e vlezënit. Ti ke dhe tre vlezër të tjerë. Si e mësove fakti që ti kishe edhe tre vlezër prej nëne? Në anë të informacioneve aty në qëndër, një aty kon jetu disa veta tek një vëlla në Elbasan, edhe kanë kënë me ta. Edhe një ditë u interesova edhe së mërda si informacion, pas taj më të certifikate se mësova, se kam edhe tre vlejzër. Këdhe të tre vlejzër të tjerë, po. Si quhen? Alex Sheta, Leo Sheta edhe një Denis Duaj, Duja. Duja, që mban mbi emër tjetër. Po. Moshat, u a di? Moshat janë më të vegjel sonë, se janë më të vegjel, ti e djali po. I madh. E po thuaj se i madhi, ala ata janë më të vegjel sonë. Po për nënën tënde biologjike, çfarë ke mësuar? Për nënën time biologjike, me atë sa kam informacion, kam sepse ajo na ka braktisë, sepse s'ka mujtur me na mojtë, ala na kalon në nënmërojtje të shtetit.
Nuk kam, vetëm informacion tjetër s'kam, vetëm e këtë. Si quhet nëna juaj biologjike? Monda. Monda. Monda Sheta? Po. A e dini vendlindjen e saj? Vendlindja saj Durrës. Durrës. Po. Pra, nëna juaj është nga qyteti Durrësit. Po. Logikisht, i bie që dhe ti të kesh lindur në qytetin e Durrësit. Jo, unë kam lindur në Tiranë. Ti ke lindur në Tiranë? Të tëre vëllezërit kemi lindur në Tiranë. Pra e keni në certifikat të shkruar që vendlinjen e keni Tiran. Në Tiranë. Ndërkohë e lejë jetimoren, shokët, shoqet, familja juaj ishte ai institucion. Po, për mua njaja ishte familja, sepse një ata ishin si më afroshin, më moshin shumë ofër, kisha shoqni, kisha të gjithë, pastaj ditën kur e lash, mërzita pak, për ja dola. Dhe më vjen mirë që ja ke dalë, tashmë je i rritur. Po. Ke mbushur 18 vjeç dhe ka ardhur këtu në krye qytet. Dëshiron të jetosh në Tiranë. Në krye qytet normal sepse është vendlindja ime, e para edhe është ka më shumë zgjedhje në krye qyteti. Është më aktiv se sa me jetu në Shkodër ose në një qytet tjetër. Luis, për ty është e vështirë të jetosh i vetëm tashmë? Për mua nuk është atë vështirë sepse doja dalë, si ja kam dalë edhe një timore, doja dalë edhe të jetoj vetëm. Ma më vjen mirë që ti ke forca dhe thuaj doja dalë dhe vërtet doja dalësh. Je një djalë guximtar. Po normal, djalë guximtar jam. Por na tregu pak. Jeni ende nga shërbimi social që monitoroheni, ndihmoheni, kur lini institucioni, sepse 18 vjeç, okej, okay, jenë moshë madhore, kur prapje i vogël. Shërbimi social është të lënë Tiranë, se normal, sepse më kanë thënë dhe të gjejmë një strehim, dhe më gjejmë një shtëpime qëra, edhe sepse kam alën shkollën në Tiranë, edhe dhe të vazhdojnë të më ndihmojnë. Mesa kam informacija në une, unë me që jam me një lejt diagnozet, përfitoj 100.000 lek. E kuptoj. Ndërkohë që do fillosh dhe një punë për të nisur dhe për të vazhduar jetën këtu në kryeqytet, edhe studime, dhe më vjen mirë që i dëgjoj këto gjëra nga ty, Luis. Ndërkohë ke marrë një mision të gjesh tre vëllezrit për të bashkuar familjen. Si djali më i madh që e le jetimoren, logjikisht ata janë më të vegjël se ty, që ndoshta ata mund të jenë jetimore të tre. Ata të tre janë jetimore, po nuk e dinë cilat jetimore, sepse ta dija nuk ishte nevojë të vijnë në një studi televizive. Por gjatë kohës që ke qenë ti vetë një jetimore, me edukatorët ke folur për të marrë më shumë informacion? Me personelin kam folur, por duke u lidhur me shërbime sociale, u lidhur me qëndrat, ka kanë një kohë periudhë pandemijet edhe nuk kanë pas mundësi me marrë atë shumë informacion. Nëse i gjenë vëllezrit, do shkosh të vizitosh një jetimore? Normal. Do të vizitoj edhe do të përqafoj fort sepse më ka marrë molli. Edhe po ata më duket bo ta bosh. Sa vjeç ke qenë kur mësove që kishe edhe tre vëllezër? Atëherë, 16 vjeç. Mësove? E kam mësuar se jam edhe me tre vëllezër. I dashur Luis, e ke menduar ndonjëherë që ata tre vëllezër që kanë shkuar në institucion jetimore si puna juaj, mund t'jenë dhe birësuar? Nuk e di, ndoshta. Po, por që s'ka do të bëjnë dhe aki? Dëshëroj që nështë a më mirë t'jenë të birësum se sa më majnë edhe mua pengë. I sholle janë birësum. Që të kënë familje. Rëndësi, që të kënë familje, që të kënë ngrohje. Unë më të mirën për ta du. Ti e ke përjetuar vetë? Unë e kam përjetu vetë, po. Dhe di shumë mirë, që të thotë, të rritë është në institucion. Përjetë mora. Mos kesh dashurinë e nënës, së babait, në momentet më të vështira të jetës. Po. Nësa ta janë birësuar, ndoshta për ne bëhet pak më vështirë rruga kërkimore për t'i gjetur. Mund t'jenë birësuar brënda Shqipëris, jashtë teritorit të Shqipëris. Kudo se t'jenë birësu, i shalla më mirë për ta. Adhe në qëse nuk jenë birësu, në gjithës se do t'i takaj, se do t'i takaj. Edhe do të lidhje edhe me familjartë, kush do t'i këtë besu, birësuar edhe. Do të marrë informacion. Ti më tërgove se një vëllat të quhet
Leo Sheta. Ato të dhëna i kam dhe unë në skenarin tim. Qatësia është i panjohur. Nuk e vetëm Leoja, është edhe Alexis. Edhe Alexis. Do t'jap të dhëna. Leo Sheta, qatësia i panjohur, ai ka ardhur në jetë, pra vllai juaj, në 22-12 në vitin 2006, që i bie jetë 16 vjeç. Nuk e di sa kam, nuk është se kam marrë. Ja, t'jap punë të dhëna që ti dish. Leo Sheta, vllai jot, është 16 vjeç i pari që i bie pas jush në renditje. Alex Sheta, që atësia është i panjohur, ka lindur në 29-8 vitit 2011 dhe i bie jetë 11 vjeç. Pra vllai i dytë është i 11 vjeç. Vllai i tretë. I dyti për ty, i treti në renditje. Ke të drejtë. Dhe vllai i tretë dhe i katri në renditje, Denis Duja, që mban një tjetër mbiemër, pasi atësia është i njohur, është Arben, ka lindur në datën 2/10/2018 dhe është 4/5 vjeç. Po. Ai është më i vogël. Ai është më i vogël i familjes, normal. Ndërsa ju në certifikat, Luis, e keni atësin. Po. Kreshnik. Po. Për babajnë të në biologjik e interesuar? Për babajnë të minte, nuk e se jam interesus një shumë sa për vëlezër, sepse më pari për vëlezër se sa për babajnë. E kuptoj, vlezrit, pra ne kanë të studio të gjesh tre vlezrit, po, se ku ndodhen ata sot, po për të pyes për babajnë dhe për nënën. Kam pyetur në qendër të bashkisë dhe nuk e sam ka dhënë kush informacion. Për babajnë, kurse për nënën, akoma jo. Dërsa nëna juaj ju më thatë quhet Monda Sheta, po, ajo afërsisht është 45 vjeç, dhe vendlindja më the është Durrës. Po. Gjitho emra që i përmëndëm, pa dyshim që ti ke dëshirë ti takosh. Normal. Sa emra përmëndëm? Pes. Pes, bro. Se kjo është familja juaj. Do në zote e mune me i taku. Ta roj dhe unë me zemër. Dhe përse, po se takova, i humba shpresat. Shpresa është ajë që vdes e fundit. Luis, të kujtojt momenti që më ke shkruar në Instagram? Po, momenti i parë. Instagramin ti, momenti i parë ku ti më dërgove një mesazh dhe më prezentove kush ishe. Po. Dhe më kërkove që ti ishe pjesë e kësaj studio. Hera, parë se të kam shkruetur, më tha një shoqe, se si e kam në Shkodër, edhe më tha, pëse nuk e shkruan një programit, edhe u lumë të rova shumë kur mundet më një muje. Në momenti që ne u takuam fizikisht dhe folëm për historin tuaj, nisëm me njëherë kërkimet. Po. Dhe fillimisht për tre vlezrit. Se ku ndodheshin ata? Nuk kemi lënë institucion shtëpi fëmije në gjithë Shqipërinë pa kërkuar për Leon, Alexin dhe Denisin. Jemi lidhur me shtëpinë e fëmijës në Korçë, në Sarandë, në Durrës, në Tiranë, por edhe qendrat si fshati Sos apo qendrat e motrave Tereza ku strehojnë dhe kujdesen për fëmijë të braktisur, qoftë në Tiranë që kanë qendrën e tyre të madhe, në Durrës dhe në Lezhë, për të gjetur vlezrit e tu. Tre vlezrit e tu. I shohë dhehen, uroj. Njatë dëpres. Njëri për tyre e kemi gjetur. Kë për tyre. Nësë më thuaj Alexin. Alexin? Apo Leon. Do t'ikim reklama dhe në pjesën e dytë, shumë surpriza do t'ketë për ty. Reklama dhe rikthehemi.
Jemi në kthyer në pjesën e dytë të dashumisë dhe po flasim për historinë e një 18 vjeçari, ai quhet Luis Sheta. Ka mbushur 18 vjeç dhjetorin e kaluar, është rritur në jetimore fatkeqësisht, por sot është në moshë madhore e ka lënë institucioni jetimoren aty ku rrit, kaloi fëmirin, adoleshencën dhe ka ardhur në kryeqytet për të vazhduar jetën. Një djal guximtar, i cili do t'ja dali pa dyshim, por ka një synim dhe një qëllim tashmë në jetë, të gjej tre vëllezrit e tjerë më të vegjël, që fatkeqësisht patën të njëjtën fat, u braktisën nga nëna e tyre, Monda, mos gaboj me emrin, Monda Sheta. Por unë jam e sigurt, Luis, që ti përgjatë këtyre viteve, ke qenë kurioz të mësosh për familjen tënde, për rënjët biologjike, duke interesuar tek edukatorët e tua, ato që të rritën, ato që kanë regjistrin, kanë dosjen, kanë të dhënat. Po, kam marrë informacion me atë, sa më kanë dhënë edhe ata, se nështë s'kanë mujtë me mënë edhe më shumë. Edhe, asa ta nuk e kanë një fiksë për vlezrit, atë që informacion sa adoshtë. Vetëm pak informacion kanë thonë për vlezni, që jetojnë këtu, jetojnë atje. Po nuk jam ka një sigur, pra na jem drejtu të emisioni. Por gjithësi ti e i lumtur, se nuk e vetëm, pas ka dhe tre vlezër të tjerë. Që ti përsisht dhe njëherë emrat, Leo Sheta, që është 16 vjeç, është Alex Sheta, që është 11 vjeç, dhe vllai më i vogël, Denis Duja, që është vetëm 4 vjeç. Po. Dhe unë të thash pak më parë, që njëri për tyre ne kemi gjetur. Dhe thimë the Alexin, apo Leon? Por ndoshta mund t'jetë edhe Denisi. Nuk e di. Ajo është surprizë. Unë të thash dhe pak më parë që ne bëm shumë kërkime në të gjitha shtëpitë jetimore këtu në Shqipëri. Për të tre vëllezrit. Por, vetëm emri i njërit prej vëllezrëve na figuroi në një institucion, në një shtëpi jetimore, dhe konkretisht në qytetin e Sarandës. Dy të tjerët nuk figuronin. Që të thotë mund të jenë birësuar dhe nuk janë institucion. Dhe ai është Aleksi. Në të fëhem shumë. Vllai jot Aleksi, i cili është vetëm 11 vjeç, ndodhet në shtëpinë jetimore në qytetin e Sarandës. Të ki dhe të takoj. Ne kemi njoftuar. Dhe unë jam e sigur që ai në këtë moment është duke na ndjekur live. Inshallah. Me edukatorët e ti, me shokët dhe shoqët të cilët janë bledhur tashmë në hollin tek shtëpia jetimore në Sarandë dhe po na ndjekin, Luis. Më the që jam i fort dhe ti je një djalë i fort. Ke diçka për t'i thënë vllajt, se është duke na ndjekur. Kjo është e sigurt, sepse edukatorja e ti është duke më shkruar në këtë momentje, ku dhe ai po loton, është emocionuar. Do qetësohesh. Do qetësohesh pak, dhe stafi të na ndihmoi edhe me një gotë ujë, je i qetë. Më shiko pak në sy. Ti po arrin atë që kërkove, të bashkohesh me tre vëllezrit e tu, ku fatmirësisht, falë Raport TV, emisionit pa gjurmë, njëri për tyre u gjetë, dhe është duke të parë live në këto momente, që do t'i thuash diçka në këto momente Aleksit. E du shumë. E ke kamerën për ballë teje. Aleks, du shumë. Inshallah dhe bashkojna sa më parë se tjena. Për që afoj prej largë. Luis, e di që do të shikosh imazhin e ti. E di që të ngjan shumë? E di.
dërguar disa foto. Që të të prezentohet pikërisht me ty. Dhe stafi që është kujdesur. Edhe këtë foto do t'i dërzoj ty në këto momente. Kjo është vllai. Isha në një relax të du pa fund. Isha Allah bashkuhena një dit. Doja dalem. Luis, ke dy foto aty të vllajt që mund t'i shikosh. Një djal i bukur posa ty. I busqeshur. Dhe unë besoj që edhe nga ana tjetër, ai është duke lutuar në këto momente që po të shikon dhe ty për herë të parë, sepse dhe ai nuk të njeh. Por jo vetëm kaq. Ai nuk na ka dërguar vetëm dy foto. Ka dërguar dhe një letër për ty. Që unë do t'a japë në këto momente, t'a hapër zarfin, dhe të na i lexosh atë letër që vllai na ka dërguar. Vllai im i dashur ka kaluar shumë kohë e gjatë. Shumë vite dhe kujtimet e familjerisë janë të përhumbura në mendjen time. Ditën që mora vesh se ti je interesuar për mua, ishte një nga ditët më të bukura të jetës time. Më gëzon shumë fakti se dikush në këtë botë interesohet edhe për mua. Kam dëshirë shumë të njoh edhe të përqafoj fort. Unë tani jam në klasën e lëndë ime preferuar është teatri. Pasioni im është aktrimi, më pëlqen të imitoj personazhe të ndryshme të emisioneve televizive. Gatu në institucionin kaloj shumë mirë me shokët dhe shoqet, edhe edukatorët. Të dua shumë. Këtë letër po e shkruaj plot me dashuri, jam me fat që kam një vëllai si ty. Me shumë dashuri, Aleksi. Të du shumë, Alex. Sa të mjepet mundësia, du të vidë të takoj direkt. Sa të mjepet mundësia. Dhe i me zipo pret, momenti që ti të udhëtosh drejt Sarandës për të takuar. Unë të premtoj, Luis, që ne do bëjmë të pamundrën për të gjetur dhe dy vëllezrit e tjerë. Leon dhe Denisin. Ne me zitën e sot me arritën të gjenim vetëm Aleksin, ku mua në këtë momente me erdi një mesazh. E merë me mëndë se për ty erdi këtë mesazh. Aleksi. A i është. Të ka dërguar këtë video. Do të ndihmoj në këto momente. Përshëndetje Luis, unë jam vllai. Më ka marrë malli. Me të zipresë të shikoj sot. Të punë zorë nga lartë. Në rrë vogël. U emocionove. Dhe të besoj. Qëllimin dhe misionin që ke sot si ideal i rritur për të gjetur antarët e tjerë të familjes, për t'i bashkuar. Dhe sot t'i pe për herë të parë imazhin e një prej vëllezërve të Aleksit 11 vjeçar, që unë në këtë rast dua të falenderoj drejtorin e institucionit, si dhe punonjëset, edukatorët e Aleksit, të cilat na ndihmuan në kohë reale për të na nisur letrën e Aleksit, ku vllai i tij e lexoi në këtë studio një letër vërtet emocionuese, që ta the me gjithë zemër,
gjithë stafi e Emisionit pa gjurmë, ku mbëriti letra që i lexuam, të gjithë kemi lotuar me Aleksin, kur të drejtohi ty, dhe sa i lumtur ndihej që ai kishte një vlla që nuk e dinte. Por sot, Aleksi po mëson nëpërmjet këtij transmetimi, sa i ka dhe dy vlezër të tjerë, Leon dhe Denisin. A ndihesh mirë? Të vazhdoj ende emisionin. Mund të vazhdosh. Por para se unë të vazhdoj emisionin, më duhet ky skenar ta kem këtu afër meje. Sepse nuk mbarojmë bashkë këtu. Ju më thatë që nëna quhet Monda Sheta. Dhe është nga qyteti Durrësit. Ti di që ajo për shkak të kushteve të ka braktisur. Do. Dhe vetëm kaq. Luis, ne kemi bërë shumë kërkime për të mësuar të vërtetën e familjes. Dhe kemi arritur të zbulojmë që nëna juaj, Monda, emri gjatë i saj është Raimonda, ka qenë e martuar me babain tuaj, Kreshnikun, nga Fjeri. Ajo ka sjell në jetë tre fëmijë, që do thotë si ju, si Leo, edhe Aleksi, keni atësi Kreshnikun. Ai ka ushtruar shumë herë dhunë fizike ndaj nënës tuaj, e ka keq trajtuar, varfëria e ka bërë këtë nën, e cila edhe në kushtet në cilat është rritur, gjendja e saj fizike edhe mendore nuk është fort e mirë. Dhe të tre juve, sa po ju ka sjell në jetë, ju ka dërzuar një institucion, ose më sakt, ka një qënë shteti aji që ka vendosur t'ju mari dhe t'ju dërgoj një jetimore, parësi Raimonda nuk ka qënë në gjendje t'ju rrisi të treve. Ne jemi interesuar për gjetur familjarët e nënës tuaj dhe për të mësuar se ku ndodhet kjo zonjë, nëna juaj. Pasi ajo ishte ndarë me babain tuaj, familjarët e kishin rimartuar me një tjetër person dhe aktualisht ajo është e martuar. Është e martuar me zotin Arben Duja, ku ka sjell në jetë Denisin, vllain tuaj të vogël, Denis Duja, që është 4 vjeç. Nuk i dim rrethanat, por besoj janë si të parat. Varfëria dhe problemet e nënës tuaj, që e kanë detyruar që dhe djalin Denisin ta dërzoj një institucion. Është birësuar apo kundodhet, ne nuk e dim, por ka shumë gjasa që vllai i vogël Denisi mund të jetë birësuar. Kemi bërë shumë kërkime dhe rastësisht në një material, në një kronik të një televizioni këtu në Tiranë, ne pam nënën tuaj. A i jeton këtu në Tiranë. Në disa rrugë të kryeqytetit, ku është detyruar të lypi. Unë nuk e di dhe besoj që nuk ndihesh fort mirë teksa më dëgjon për nënën këto fjalë, por është nëna juaj biologjike dhe fati e deshte të ndodhë dhe kështu. Do të mësosh për jetën e saj, si është gjendja e saj sot, kush është ajo dhe ku jeton? Kam marrë informacion në ndodhë. Kam informacion për shërbimet social për njësisë nëmër 9. Sepse s'ko asë shpi, korren, as s'ko asë një gjë.
ja ka ofru të gjitha shërbimi social shteti, nuk ka pranu vetë. Nuk pranën. E ke marrë guximin ta kërkosh dhe ta takosh nënën? Sot je një djalë i rritur, nuk je më ai djalë i vogël i jetimores, je për burrë. Guximin akoma sepse e cuje pa falshme si s'më ka leju më birësu. Unë kur kam qënë i vogët, ka ndosh shumë veta me më birësu. Vetëm unë kam qënë se të s'mune e shamu u birësu. Luis, unë jam në në vetë. Unë sa para gjukoha të zonjë? Unë nuk e para gjukoj, për du të para gjukoj në zote. Unë për me e falë, e kam falë, pa nuk e dija e falë i madhe zëtë. E kam falë një atë gabim, edhe da në zote zban mua gabimje tila. Frar Drista ka dalë në Tiranë për disa ditësh. A informacionit që mori, kur t'aj gjetur zonjën, në nëntuaj, mondën? Dhe ka gjetur. Luisa e nuk të mbanë mëndë fare. A ju di shumë mirë emra tuaj, të katër fëmijëve, moshat, ku i kalën, por imazhin tënd ajo nuk e mban mend dhe e ka shumë dëshirë të takoj. A ke ti dëshirë të takosh nënën, Luis? Po. Po. Ta ftoj nënën tuaj të futet në studio se e ka ardhur këtu. Mund ta ftosh. Dhe unë e ftoj në këto momente zonjën Raimonda Sheta, e cila fatkesisht nuk ka bërë një jetë të mirë, ajo do vi dhe të hy në studio. Hajde, urdroni. Dhe. Dashur Raimonda, mund të ulesh apo ke qef të rish afër djalit? Afër tonë. Do të rish afër djalit. Nuk ndodh kjo gjë, po unë do ta bëj dhe i kërkoj ndjes. Do ta bëj unë këtë gjë dhe të rish afër djalit. Urdhra. Ulu. Luis. Është nëna. Mirë. Ne e tham pak më parë jetën e nënës tënde. Por është nëna jote biologjike. Raimonda, duhet të qetësohesh. E kuptoj që të dhëm zemra, të dhëm shpirti. Që katër fëmijë që ke sjellë në jetë... Ti kam lërrua. Nuk i kam lërrua. Kam me vetë jashtë. Këtë drugë e djanët. Ode. Shpo një azil pleqë, bën kërkes. Nuk bindet. Do marrë informacion që se mundet mu lidhë me të bashkisme e që në azil pleqë se srihet në rrugë. Dhe kjo që më e mirë që ti dhe bërso, si një djali rritur, edhe pse ajo të la që nuk është fajna në stënde, me histori që ajo ka pasur, që ti u rritë një jetimore, sot një djali madhor, që të ti fshish lotët, se unë e di që dhem zemra kërë shikon nënë në këtë gjëndje, që do kush dhe lotonte nga kjo studio kërë shikon nënë në këtë gjëndje, por ti sot do t'i qëndrosh në krab, për ta ndimuar dhe ashtu se the që të shkojnë një azil dhe të strohohet aty. E dashur Raimonda, katër fëmijë ke sjell në jetë dhe më the që Luisin nuk e mbaje mend fare. Ja. Është rritur? Pa. Ndërkohë që ti ke sjell në jetë dhe tre fëmijë të tjerë. Pa. Un pak më parë Luisit i tregova një prej vëllezërve, Aleksin. Alek. E mban mend Aleksin? Pa. Sepse Aleksi na dërgoi disa foto, më ndihmo, më jap, t'ia tregojmë dhe nënës, edhe një letër që i drejtoi vllajt të tij. Që mund të shikosh fotot,
Tërë, Luizi. Është një letër që ja dërgoj. Lëzoj e ti. E lëzoj. E lëzoj në pjesën e parë. Nuk e ke këtë informacion, po thjesht po i risilët sërisht. Avdik, mami, për këta e du shumë. Ndërko, ke edhe dy fëmijë të tjerë. Pa. Ke Leon dhe Denisin. Pa. A kemi informacion të na ndihmosh, sepse... Nuk e kam... Luisi... dhe një qëllim që i ka vënë vetë vetes për të bashkuar me të tre vëllezërit. A mund të na japësh informacioni se ku e ke dorëzuar Leon, djalin? Ma ka dorëzuar Kunata. Ku, çfarë vendi? Ke spitali, ke mataliteti. Ke lindur atje dhe ku ka përfunduar? E dini ju në cilën jetimore? Ke... në Sarandë, më the. So, ke Sosi. Te fshati Sos? Pa. Sepse ne jemi interesuar në fshati Sos? Nuk e nga kënga lënë. Ti Leon e ke takuar vetë? Ja. Asnjëherë. Po Denisin e ke takuar? Pa. Denisin e këta kuar. Nuk në kanë lënë, në kanë edhe për gjyqë. Sepse ata fëmijë realisht janë në proces birësimi dhe me sa kemi ne informacion, Luis, Denisi i vogli është birësuar. Në. I shkosha me qënë të platë. I shkosha me qënë të platë. Ngu bosha të copash për këta kalamajnë. Luis, a do të dish për papajin të në biologjik? Po babajin e Luisi, si mund t'aj gjejmë? Është Mirqi. A i quhet Kreshnik? Pa, Berberi. Unë të falenderoj, sinqerisht, që të pata në studio dhe jam e lumtur, që ti erdhe dhe e pe djalin tënd, edhe pse Luisi e kuptoj që nuk ndihesh mirë, por duhet të ndihesh krenar për këtë që je, Luis. Luis, du të ndihesh krenar. Ti je një djali bukur, i sjellshëm, me gjithë normat e një fëmije që du t'jetë, ashtu si që rritur ti në shtëpinë e fëmijës Shkodër, i guximshëm, i ke vënë një qëllim vetes, që tashmë do kesh për krajën tonë, për të gjetur dhe dy vëllezër të tjerë, për të mësuar këtë histori, por një këshill. Në nën mos haro. Por do të ambylli me një mesaj me Luisin, a i që e nisi këtë program dhe të ambylli për të tre vlezrit. Njërin e kemi gjetur i cili po në ndjek live dhe unë jam e sigur që dhe Aleksi në këtë momente po shikon në nënën e ti, një 11 vjeçar i cili është mbushur në lodhë dhe më dhimbset, por jam e sigur që ai pranë vetes ka dy edukatore të mrekullueshme që do ta qetësojnë atë fëmijë dhe uroj me zemër që shumë shpejt ai të bashkohet me Luisi, që Luisi do na premtojë që momenti që do vesh në Sarandë do na sillësh foto dhe video nga takimi. Atëre kamerën e ke përballë dhe një mesazh që do përcjellësh. Faleminderit emisionit pa xhurm, si ka pasur mundësi me të martën me mua dhe me të tre vëllezërit e mi. Jam shumë mirënjohës. Dhe jam shumë emocionuar. Mirë, do ta mbyllim programin për ditën e sotme. Unë të falenderoj e dashur Raimonda që e mbajti fjalën. Isha ngjoj Zoti. Dhe Zoti vërtet na dëgjoi mes ditën e sotme është që ti të kesh kontakte me të tre fëmijët. Po. Luisi ndodhe pranë teje, i cili u emocionua fort kur e dëgjoi historinë e familjes së tij, u emocionua kur të pa, padyshim shumë surpriza që u bë këtij 18 vjeçari, i cili është ngarkuar nga ana emocionale, un jam sigurt që ai do jetë gjithmonë pranë teje. Jo vetëm ai, por edhe fëmijët e tjerë dhe uroj që të bashkoheni si familje. Luis, të falenderoj. E do jesh miku i programit. Ti jeton tashmë në Tiranë, sa herë derën e emisionit pa gjurmë e ke hapur. Dhe më kërkuar një vend pune. Qëroj dhe shpresoj që mes ditën e sotme kush na ndjek, çdo lloj biznesi të na ndihmoj me 18 vjeçarin për ta punësuar i cili ka lënë jetimoren, ka ardhur në Tiranë për të nisur jetën e re dhe të uroj shumë fat. Si ju edhe nënës tuaj. Ju qëndroni aty, unë të bëj mbylljen, takojmë nesër të dashur miq, mos haroni live ora 16 këtu në Report TV. Mirupafshim bashkë.